Qiara Tito çmend me bukurinë e saj dhe vet Luiz Elli me një story teksa i promovon një projekt të Qiarës e riposton në story duke bërë një emoji sikur është shkrir pas saj dhe më pas le të kuptojmë që ai lë kokën vërtet pas Qiara Titos. Dhe këtë na e ka treguar dhe më herët në Big Brother VIP Albania, ku ka treguar se është mjaft i dashuruar pas saj. Jo vetëm kaq, por dim të themi se Qiara dhe Luizi janë një ndër çiftet më të dashura për publikun shqiptar.